Pra, ka vend ku prodhohen armët në Tuzla? Sepse këto armë duket se janë prodhimi këtij viti, një pjesë e tyre të paktën. Absolutisht kemi parë nga fotografi dhe gjerimet si dhe deklaratat zyrtare të policisë së Kosovës se armët janë të prodhuara në Serbi dhe se numri i tyre dhe gjitha të armët janë të ushtrisë serbe. Pra, e rëndësishme është të kallëzohet dhe të informohet opinioni i përgjithshëm në Kosovë dhe më gjerë se këto armë janë të prodhimit serb dhe se janë armë të gjitha të reja, pra të prodhuara e kohë të fundit dhe se këto armë janë të destinuara vetëm për ushtrinë të cilat i përdoren dhe janë jashtëzakonisht të ruajtura mirë. Pra, pa pëlqimin dhe pa nënshkrimin e oficerëve ushtarak dhe ministrit të mbrojtjes dhe deri tek presidenti nuk guxojnë që këto armë të dalin në duart e civilëve, në këtë rast ku presidenti po si thotë se ata persona të cilët janë vrarë ose ata të cilët janë ikë dhe kanë kaluar në territorin serb nuk ishin pra persona, ishin persona civilë që donin ta paraqitin si një lloj kryengritje nga ana e civilëve, e që në fakt të gjithë ata ishin të trajnuar dhe të aftësuar për përdorimin e armës, si dhe për taktikat luftarake në teren, siç është veriu i Kosovës. Është kjo një tendencë për të devijuar hetimet nga ana e prokurorisë në Serbi, pra kur me njëherë ajo ka dalë në përfundimin se ku janë marrë armët, ku janë, nga kanë hyrë në territorin e Kosovës, ku kanë qëndruar. I gjithë qëllimi i kësaj propagande dhe lëvizjes së presidentit Vučić me prokuror si dhe me aparatin e tij shtetëror është në mënyrë që të qetë hi syve pra bashkësisë ndërkombëtare dhe është duke luajtur rolin e dyfisht në një nën anë ta paraqes veten si viktim në mënyrë që mos të ketë sanksione të ndryshme nga ana e bashkësisë ndërkombëtare dhe në anën tjetër të shfaqësohet se kilse shteti serb, pra aparati i shtetit nuk ishte i involvuar në aksionin e terrorist shtetëror serb, i kombinuar si lutë hibride me aksionin ushtarak e para ushtarak. Dhe kjo është vetëm një lojë e dyfisht e Serbisë dhe po të njëjtën kohë përpiqet që serbët lokal në veriun e Kosovës dhe nacionalizmi serb në Serbi ta mbajë gjallë dhe të jetë ai nacionalizëm të jenë ajo e pjesë e veriut Kosovës që saheri duhet për qëllime vetë të veta ta destabilizojë veriun e Kosovës e si qëllim final është aneksimi i veriut Kosovës për shkak të resurseve natyrore të asaj pjese sepse presidenti Vučić nuk është i interesuar që ta zgjidhë çështjen e komunitetit serb në verinë e Kosovës, sepse serbët në komunitetin të cilin jetojnë në verinë e Kosovës, madje kanë të drejta dhe madje përse sa vetë qytetarët në Republikën e E Kosovës. kuptoj.